TikToku dhe rrjetet sociale janë kthyer në një temë diskutimi të ditëve të fundit që pas ngjarjes së rënë në qytetin e Durrësit. Një shqetësim serioz për sa I përket nivelit shoqëror dhe ku kemi nga të shumta të raste që ka agravuar dhe në përplasje në ofendime, në sharje, dhe madje ka pasur dhe raste të pengmarrjes edhe kërcënime nga më ndryshme, siç ishte edhe rasti I fundit I vetvrasjes, por ka pasur dhe raste nga ata që ka përfunduar dhe në vrasje ku grupe të ndryshme janë përplasur me hekra dhe me armë të ftohta. Njerëz që shajm njëri tjetrin për disa klikime, njerëz që krijojnë situata apo prekin tema, siç është edhe rasti I fundit, figura historike kombëtare vetëm dhe vetëm për të bërë objekt bisedash apo lajmdite në median online. Azem, Ore, mirë Kozaku, se s'kemi që të themi, jo ne, por edhe vetë shteti nuk është se ka vendosur ndonjë ligj ose ndonjë sankcion ose që ti tërheqi veshin deri diku me diçka për sa I përket atyre njerëzve që prekin figurat historike, kombëtare që kanë derdhur gjak dhe kanë sakrifikuar veten e tyre, familjen e tyre, vetëm dhe vetëm që ky njeri të jetoj I qetë, në liri totale dhe jo në këtë liri që po flasim dhe po dëgjojmë, por që të jetë një njeri normal dhe të jetoj si gjithë njerëzit në botë. Por jam shumë kurioz të di se si ndjehen ata njerëz që I kanë gjujt Kozakut, sa herë që Kozaku futeshe live dhe thoshte gjuni, pra për ata njerëz që kanë hedhur lek, kur futej live Kozaku, hidhnin lek ata njerëz të një person që shan dhe ofendon një figur kombëtare si Adem Jasharin. Por me gjithë atë, Kozaku e kuptoj gabimin përsa I përket ngjarjes në fjalë dhe ajo që vërteton më së miri këtë tezën e ti ose këtë skemen e ti, Kozaku ishte ai që ndërtoi pra vetëm dhe vetëm për të përfolur që të ketë audiencë. Kjo është ajo forma se si unë e lexoj gjithë situatën e ti që ka bërë një koment caktuar pra që e gjuam pak më parë dhe vetëm që të qarkulloj të bëhet video virale në për portale të ndryshme dhe në median online dhe fare mirë ai pas disa orësh dele dhe kërkon falje duke thënë që kam qenë I dehur, kam qenë nën efektin e lëndve narkotike ose të përdorimit të alkoolit ose dhe drograve akoma më të rënda. Por këtu del në pa diçka tjetër që prap bie ndesh me ligjin për sa I përket asaj se çka ai ka konsumuar dhe madje e pranon edhe vetë që e ka konsumuar dhe live në TikTok në rrjetet sociale. Ju kërkoj shumë ndjes, valla, shumë ndjesër. Ju kërkoj për ju them falë, valla. Jam betu për kokë qunitër që e kam bë pa dashje, qatë do t'ju bëj marë. Po ju them për kokë denar ose kam bë pa dashje, kam qeni pimër, shok. Gjash shishe verë, po më dhe malak kaptina, shok. Po ju them falë, e kam bë pa dashje, s'kam ditë qa qajmë të thënër. Ne jena mësu pimë dy goda verë, du më 5 gram malë, të këthjelohe mirë, jo të pimë verë dhe të rrimë. Për këtë gabim që kam bë, kam e shkrujtu UÇK dhe Adem Jashari. Për kokën e denarës, ola, po se shkrujta mshani krejt me fise, me familje, me shatke, me qjallë, me të vdek mshani. A morët vesh tani du t'a leket mua bet. Edhe jerë ju thash, ju kërkova falje, shumë. Unë nuk e shabat, thjesht shkronja, thash. Jo, se komentusat janë legenar. Së më thoshin, e ka Azem. Unë i pim. Taksirate kene quna, i fut një djujt me prap Kozakut, tifusit pi me prap, edhe qajna e figur tjetër historike, kombëtare dhe dalit bëjna I video tjetër, u pa puna, vazhdojmë të ndjekim Kozakun.